Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar besimtar musliman shqiptar, kudo që ndodheni. Të nderuar vëllezër, motra dhe të dashur besimtar, më lejon që në emrin tim personal, në emër të Bashkisë Islame të Preshevës dhe medresesë saj, përzemërsisht t'ju uroj festën e Kurban Bajramit. Më lejoni që në këto çaste të gëzuara të festës së Kurban Bajramit, këti momenti të gëzimit dhe të lehtësimit shpirtëror, që përcjell mesazhet e mia më të sinqerta për një jetë sa më të lumtur, për shëndet dhe mirësi, për suksese në çdo sferë të jetës suaj, me shpresën më të madhe në Zotin e Madhreshëm, që të na ketë falur mëkatet tona dhe të na ketë pranuar çdo adhurim, lutje dhe sakrificë që e bëjmë për të në dobi për vetveten tonë. Të nderuar besimtar, nesër është dita e parë e festës së Kurban Bajramit. Është ditë për cilën sakrifikuam për nder të krijuesit Allahut Xhellahu Xhelalu, Allahut të Madhreshëm, për të mirën e vetvetes tonë, familjes, shoqërisë dhe kombit tonë. Ditë në cilën shfaqim gëzimin tonë, të cilën e kurorëzojmë me adhurime shpirtërore dhe materiale. Bajrami është dita për të kujtuar njëri tjetrin, është dita për të gëzuar fëmijët me dhurata dhe për gdhelje, është dita për të respektuar të moshuarit me mirënjohje dhe dashuri, është dita për të gjendur pranë të gjithë atyre njerëzve që presin interesimin dhe vëmendjen tonë. Duke përfituar nga përkujdesja veçantë hyjnore që Zoti i Madh ka ndaj nesh në ditën e Kurban Bajramit, unë i lutëm ati për më shumë paq, gëzim, qetësi dhe harmoni. I lutëm gjithashtu Allah të Madhreshëm të mbush zemra tona me butësi, djenjat tona me dashuri, të respektojmë njëri tjetrin dhe të jemi minjohës ndaj Zotit fuqiplot. O Zotit ynë, jepi begati, mirësi, paq, e qetësi dhe stabilitet familjeve tona, shoqërisë dhe popullit ton dhe mbar njerëzimit, pa dallim race, kombi dhe feje. Të nderuar besimtar musliman, gëzuar edhe njëherë festa e Kurban Bajramit dhe Zoti e beqatoft çdo popull, çdo punë, çdo popull dhe çdo ditë tuajën dhe tonën për të mirën tonë dhe dhasht Allahu Xhellahu Xhelalu që të jetë i kënaqur me veprat dhe punët tona në këtë botë dhe në botën tjetër.